Futbolli Kosovar nis vitin 2023 me një ndeshje fantastike, një duel të zjartë, 90 minuta që vlenë shumë pasi në pyetje është trofeu i Superkupës Kosovës. Për këtë titull të çmuar përballë tyre sot nga njëra anë Ballkani, skuadra kampione në fuqi e vendit tonë dhe njëkohësisht skuadra që na bëri krenar në Evropë. Shletari Makedonia George Petrescu dhe Partizanit Fernandinho, mundësia tani kjo goditje e para në këtë balavacim. Gripshe mundohet të deportoj, për është fauluar nga Maliqi, cili duhet të ketë kujdes. Kjo është kartoni dyti vert për të Lapi, në vazhdim do tjetë me një lojtar më pak në fush. Nuar Maliqi. Kjo është ndërhyrja ati, mjaftë rrezikshme, duhet të fund kthen topin brapa. E kjo është emeta Ballkani deri më tani, Gripshi me këtë goditje. Armen Taçi, vjen arkimi drejt zonës rrezikshme, mundësia. Nuk arrin të shkojë deri te goli skuadra kampione Superligës tonë. Progni. Gabona e rrezikshme, kthen topin brapa. Çfarë mundësie për Ballkanin. Ishte një gabim i rënd nga Gerard Progni. Megjithatë nuk ja delta, shfrytëzoi Albin Berisha. Lindonem Allahu i mirë pasimi ti. Tani është një rast shumë i mirë shënimi, çojmë goditja. Nuk ka asgjë. Ti vetmi futbollist më ngjarash në lojë. Thaçi. Vjen arkimi i tij rrezikshëm drejt zonës, goditja dhe gol. Është Ballkani që ka lënë përsi dhe është Lumpar Dellova që ka shënuar. Minuta 62, kampionët e Superligës tregojnë dhëmbët. Tani mundësia Ballkanit për ta gjetur edhe golin e qetësisë. Nazmi Gripshi, goditja ati! Tani ose kur për Tahir Batatinën dhe ushtarët e ti. Vjen arkimi drejt zonës, qojmë Tallovie madhe. Pi portën e Frashrit. Arrindi si pasimi ti të Korenica, tani mundësia Armen Taçi, topi në zonë, kjo goditje! Ka pritur Avdyli. Mirë pasimi ti, qojmë tani. Pasimi por tek Trashi, mundësia por 2-0, Trashi godet. Avdyli thot jo. Ballkani dhe drita nëse nuk do të ketë ndonjë befasi. 4-3 situata. Edvin Kuç, Trashi, Korenica, mundësia por 2-0, pret Avdyli. Pas Trashi provon, por nuk ka asgjë. Si ku apo ecën. Dalet loja dhe tensionohen gjakrat mes futbolistëve. Ndërhyjnë edhe gjyqtarët anësor, shihni se çfarë po ndodh. Pabesueshme dhe patolerueshme kjo. Tashmë intervenojnë edhe bankat rezervë të dy ekipeve, të cilat po mundohen të qetësojnë situatën, por kjo nuk do duhet të ndodhte. Kartoni kuq për Emër Llahun, njëkohësisht kartoni kuq edhe për Alef. E dal nga dal një nga një futbolistët e Ballkanit, po shkojnë në binën e përgatitur për ta. Federatës së futbollit të Kosovës, Agim Ademi dhe kështu, Ballkani është fituese Superkupës. Pas Superligës, arrin edhe një trofe tjetër. Dhe kush e di se ku do të ndalen kjo skuadër. Ka shumë objektiva dhe ka shumë synime.